Dhe ja ku jemi rikthyer më njëherë në studio, miq të dashur, sikur se ju thash pak më parë, me një mikesh të veçantë, e cila her pas here vjen këtu për të na ëmbëlsuar, por jo vetëm. Kam kënaqësinë të kem Mari Terez Marshall me mua në studio. Mirë se erdhe Mari Terez. Mirëmëngjes. Faleminderit që je më njëherë nga Franca, e kemi marrë këtu. Ka vetëm pak ditë që ka ardhur në Tiranë për të vazhduar punën intensive, sepse ne e dim ëmbëlsirat e veçanta duam që të jenë prezente në këto ditë festive. Besoj ka shumë punë këto ditë, apo jo? Po, ka shumë punë, njerëz do vinë, janë kënaqur, porositë, pinë çaj, pinë kafe, janë diçka. Marrin ëmbëlsira, ikin në shtëpi. Kështu që janë ato ditët ku bëhen edhe porositë përkatëse, varet se çfarë keni zgjedhur, sigurisht ne shqiptarët kemi traditë baklavan për ta pasur si festë të fund vitit. Megjithatë, jemi mësuar tashmë që të marrim edhe ëmbëlsira të traditave të tjera. Ju në Francë kishit një ëmbëlsirë nga ka sjell Mari Terez, do ta shohim edhe në kamera, përveç se e bukur besoj duhet jetë shumë e shijshme. Kjo është ëmbëlsira tradicionale franceze për festa. Po, është bysh, e ka emër bysh. Bysh. E bysh si tip tron e pem. E kupton, një bysh tek ne është një pjesë dëru që del nga pem. Domethënë prandaj ka formë afëshis si pjesë dëru. Është një traditë, është një ëmbëlsirë e lehtë, është e bukur edhe për Krishtlin ose për vitin e ri, ne dekorojmë me disa pemë, disa gjera. Ja, si që kemi tani. Po. Kemi tamam si një pemë vitit të ri të dekoruar, dhe ajo që ka është e veçantë janë që këtë dekoracionë ju prapi bëni vetë. Po, vetëm. Nuk janë të blera dhe të vendosura. Jo, gjithë sheshër janë prerë të vogla, e kemi vendosë, gjithë të janë të ne kemi bërë ne vetë me dorë, me shumë ko, po me shumë zemër. Natyrisht, me shumë dashuri. Dhe është një ëmbëlsirë lehtë, duket nga syri. Po, se nuk është diçka që e rënd. Është interesant se një ditë shikoj patisjer të bën brumë për të bërë këtë. Është diçka që e lehtë si muslin, si aherë. Këtonë diçka shumë e lehtë. Po, shumë e mirë. Me gjitha të, ne mundohemi që për festa të kemi shumë lojshmëri produktesh, të kemi gatime tradicionale, ëmbëlsira tradicionale. Si është traditat e kjo në Francë? Ti isha për Kryqëlindja atje, naturisht një feste madhe që festohet shumë bukur, ti ke fatin edhe me shumë fëmime, një për dhe mbesa, apo jo, si festohen Kryqëlindja? Atër, zakonisht, ose në darkë, 24, ose në ditë 25, në varet se ku ka fami shumë e mazë, duhet të ndaj me një me tjetër, e dini atë që janë martuar. E vërtet. Edhe për drek ose dark, në filim e ka ose foie gras, e dini që është foie gras? është mulqi e pata, që specialitet që ne kemi ne në Fransë, është gjithka shumë e finë, që ne jam me tostë, është shumë e mirë, për shumë këtë vit e kisha bërë unë, edhe me pak salat fare e afer, pasaj mu të ketë salmon, salmon fume, somon fume, se mi, mund të ketë koki Saint-Jacques, koki Saint-Jacques janë peshkë si guasht, e dinit të më dhajnë, që ne gatuajnë me bechamel, me verë të barëse, kjo. Pasaj e kemi dendë, dendë është puldeti. Puldeti. Kudo ka. E kemi dhe u tradit pullë e detit. Po, edhe këtu. Se dhe ne kemi pullën dhe gjelin e detit për festa. Ashtu me këtë që shëshëron me kështenjë, të gatuan me kështenjë, po, me bizele, pak patatë ashtu, edhe ne mbarojnë. Pra gatime fine. Fine, po. Jo të rënda, jo të ngarkuara me produkte deti mundësisht, apo jo? Po, vetëm diçka pak e pak, po pak të gjise, edhe në fund falë është bysh tradicional. Në fund mbyllet me bysh, pa tjetër. Pa tjetër. Një ëmbëlsirë e lehtë, e cila në Francë besoj çdo familje e ka në tryezat, jo vetëm ti që merresh me këtë punë, apo jo, besoj edhe në përpastisëri atje. A du të gjoj që kur shkova për Krishtlin, e mora, kisha bërë për mua dy, kisha lerë në ngri në shtëpi në Paris, s'ka levis fare, mora një ditë për para jash, ishit fantastik, fantastik. Edhe ata preferon bështë, unë sjelë unë fëmijë. Vërtetë, kështë që të është dashër të bësh edhe në këtë lojë mënyre, me sakrifica, por bështë nuk ka munguar. është atmosferë shumë e bukur në fakt, Mari Terez, dhe ne mundohemi edhe ambjentet ku qëndrojmë, ti bëjmë sa më festive, sa më të bukura. Besoj,
edhe për ty personalisht, por edhe për kulturën tuaj atje, edhe shtrimi i tryezës është shumë i rëndësishëm, apo jo? Po, për mua është... Ti njerë e ke merak edhe në ditë zakonshme, jo më, po, ku bëjt fjallë për festa. Exakt, edhe gjithmonë një tavolinë një bukur, ku filon, ti shikoj njerë, para të ngrënë, e a me sytë, edhe duhet tavoli. Unë jam shumë kujdes për tavolinë, me argenteri, me kristal, me për shumbull për fest Krishtlindë do vendoses e disa gotë të kuq, plus të del një atmosferë pak e ngro. Kam të reguar disa herë me fëmi, se kam marrë foto gjithmonë, e sa është duhet botoj një lip vetëm për tavolinë fest. Se shumë e rëndësishme, apo jo? Se mund të kesh gatimet mira, po nëse nuk i ke të shtruar a bukur, Po, edhe kam të gjuar, ashtu, kam të gjuar disar, edhe nëse s'keni shumë kusht, ka njere të në nuk kam shumë kusht, s'ka problem, një mbyllje sjesht, pak dishka, prap, me dishka të sjesht mund të bërë një tavolinë festive, s'ka nevojt të ketë luksuos me shumë leke. Për shumë, po, qëfar aksesorë është duhet? Përveç gotave, të cilat mund t'jenë me një dekor ndryshe, po, atë e unë, për shumë burë, e kam, ata, mbëles, kam një mbëles të bukur. Duhet një të kuqe? Po, vetëm për fest, kjo fest, e kam me, ka ko që kam mbëles shumë të bukur, me disa pe, me disa, është shumë e bukur, e mazë farë. Pasaj, poshë pjatë do vendosë, kam një poshë pjatë me argent, që të vendosë poshtë, një pjatë, pasaj, pjatë tjetër i kam kuzhin për të bërgati, për të sjelë, pasaj, në filim, dy gote, plus një të kuqe, pasaj argenteri, në mëson, disa pjesë argenteri, peruke vogër, shumë gjera. Pra, bërë investime, po themi për festa, dhe më thënë, e koncepton dhe mëndon që të blesh disa i gjera që të përshtaten vetën festave. Po, tani e kam, ka ko që kam, në mëson që... Edhe kam vetur shumë. Po, pasaj kam disa që unë marë ku ka një fest të tjetër, po për Krishtlindë, plus e vendos disa menxhyrë, disa të bukur në tavolinë. Duhet që ku ju në pjesë në salbukë, që duket që është festë, so. Ka një atmosferë festive, duhet të ndjetë. Pra, të mos jetë si një darkë e zakonëshme, kjo është shumë rëndësishme. Po. Me gjitha të, ti festove Krishtlindjet në Francë, vitin e ri do të festosh këtu, në Shqipëri. Apo jo, deri vonë besoj duhet t'jesh në punë. Po, atë nuk festoj shumë për vitin e nisi vete, sepse jam me kujdes në dyqanë për klion, për shdo gjë që... Qëndroni hapur besoj, deri vonë, apo jo? Dori hapur, do mbyll pak më shpet për punëtor që mund të shkoj për festoj. Të nesër, jo 7 në mëngjes, ne apim në 10, një mbëzjet, që edhe për punëtor... E apim vetë në esmën, e ditën e parë. Po, vetëm pak më vonë, që edhe punëtor mund të... Ose të gjithë vonë zjojnë nga gjume. Desa unë, jo. Është të ditë e zakonëshme. Po, dhe mëson që nuk bënë shumë fest, sepse ka punë të nesër. Naturisht. Është rast për të punuar, a? E vërtet. Jam kuriozë të di, Mari-Teres, qëfar kam porositur shqiptarët në pasticërin të ndë? Se ne, besoj t'i e ke provuar baklava, në apo jo? Po, shumë e mirë. Kam një mikesh të bënë baklava. Shumë të mirë. E mora për Krishtlindë. Gjithmonë, kur shkoj për Krishtlindë, Natasha më bënë baklava, unë marë në Fransë, edhe ata disa nuk presim Krishtlindë për të ngërën. Vërtet të mojnë të shiojnë. Po në Fransë, baklavaja bëhet si umbëlsira, apo jo? E ke njohë këtu në Shqipëri? Jo, vetëm tu e kam njohë. Vetëm tu në Shqipëri. Ju nuk e bëni pas si qërinë të lojnë. Jo, sepse kemi specialitet francesë, ka gjyqanë të kanë specialitet shqiptarë. Është më mirë se sa ti gatua si çdo herë. Po në përgjithësi, për shumë për festa, qëfar porositë në shqiptarë për të kuptuar që përveç baklavas, qëfar në mbëlqësira është të tjera? Ata blenë tortë, në mësonë mund të blenë një ashtu. Ja mësuar, i ke mësuar klientët në bysh? Po, tani ka mësuar direkt, ka vinë të gojë, ne duham bysh, opa, pa shikuar. Disa tortë rëmbullak, pastaj plus merë në tavolinë disa makaronë. Makaron me, në flasim makaron në mbëlsirë. Makaron që janë në mbëlsirat, me njyrat të ndryshme. Po, në tavolinë, disa truf me qokolatë, se bënë qokolatë të mirë. Edhe për para, merë disa për koktel, disa të vogla, të kripur, që ka disa element në tavolinë, jo vetëm një dy element. Që të qëtë syri, apo jo, me shumë njëra nga pa. Po, që vendos pak ashtu në tavolinë, me pjatë, me dantelë, del bukurë.
Pra, jo vetëm me gojë, po duhet të ngrënë edhe me sy. Naturisht, në këto ditë më tepër them unë, duhet të ha syri, vërtet, sepse nga ka i shumë gatime, se ne shqiptarë gatuajmë shumë, gjelin e detit, komplet, pa, salatëra pa fund, gatime pa fund, dhe është pak darë ka rënë. Dhe gjithmonë ndodhë që ushimet që gatuan për vitin e ri të mbesin edhe për ditët në vazhdim. Oh, pa qita. Kështu që në një farë mënyrë është mirë të marrësh sugjerimi që na vjen nga Marie Therese, pak gjëra nga të gjitha për të përfituar një shije sa më të mirë. Je munduar që mishve të tu, shqiptar, t'ja mësosh këto gjërat punojzve të tu, mishve, mikeshave, që t'i ke? Kanë mësuar tani. Në filim kanë ngrënë pak më të rëndë, po tani kanë mësuar, kanë merë pak finesë. Kanë mësuar, ka disa kohë që kanë mësuar. E di tani, unë shikoj ku vjenë, ku porositë. Kanë ndryshuar shia. Po, po, kanë ndryshuar. Shi, mënyrë, kuptoni, gadar, po, po, mëson mirë. Shtu që disa gjëra dhe kanë ndryshuar me kalim në kohë. Nuk është si që ka qenë vita për para. Por të rikëthyre edhe njerë në Francë, përgjësisht, kryshlindjet festojnë, besoj, viti e ri atje nuk është një fest si në Shqipëri. Jo, festojnë, për shëmbullë, disa miqë rinë bashkë me një tjetër, një merë këtë, një merë tjetër gjë, edhe bashkojnë, disa shkojnë në restorant, por ka rast, ka, jo, festojnë. Festojnë atje. Po, për kryshin është më shumë familjarë. Është familjar. Dhe si e kërkon zakoni për kryshlindjet të qëndrojnë në shtëpi, se me qënë se përmëndet edhe lokalin, duhet që kryshlindjet të festojnë brënda ambjenteve të shtëpis, apo ka dhe nga ata që mund të shkojnë në vëndet të ndryshme? Atër, ka të rrasë, dhe mëson, mund të festojnë në darkë 24 në shtëpi, e shkojnë të nesër 25 në restorant, ose ndrysh. Pasaj e ndaj pak se dinim me një fami, janë martuar, dhe mëson ka fami me një kra, ka fami tjetër kra. Që do shkojnë të festojnë dhe me familjet e vogla? Po, duhet të ndaj të dy, dhe mëson, e ka varion, po vetëm që e festojnë. E festojnë, dhe më thënë të gjithë e festojnë, edhe naturisht e gjithë bota e festojnë. Me gjitha të, viti rrim betet për në shqiptarët, ndoshta festa më rëndësishme, gjatë tyre viteve të fundit kemi filluar të japim pak atmosferë edhe kryshlindjeve, shijohet në fakt i gjithë muaj, konsumohet më shumë ëmbëlsira gjatë muaj djetor, se ne vërtet themi për vitin e ri, po ne kemi filluar të ha me ko ëmbëlsira sa më shumë, si ndodhe edhe në punën që ti e shetë për ditë. Atër, disa ditë për para, jo shumë ditë, po një javë për para, pak disa ko para kryshlind, në mëson, ka filluar që konsumoj më shumë, se ambjant, e kuptoni, ka ambjant, dekorim, njerëz, edhe nëse janë pak mërzit për këtë, le pak një kra problem, edhe fillon, dalin, vjen, pi një qaj, me mikesh, ka filluar, në mëson, a vërshisht, dy javë janë ashtu. Dy javët e fundit. Pra ka një dëshirë më të mirë për të dalë, janë edhe ambjentet më të bukra, besoj dhe ju biznesin tuaj e keni zbukuruar, e keni bërë me drita, është edhe ajo një ndjesi shumë e bukur, apo jo? Po, për qenë... Edhe pësë është shtot? Po, edhe shëftos ka probleme, edhe përshmur, flasim për se jam tu unë, po, pikërish. E kemi bërë një pem jash me dru natural, shumë bukur, dhe mësëm shdo dekorim natural, brenda kemi disa degjen nga pem, shdo gjë qik natural e kemi bërë, dhe mësëm që unë njerëz janë ambjant, le problem jash dhe filon ma betë. Në një stil, po muzika që vendosë, nëse shumë rëndësishme, edhe atmosfera që kryohet brenda ambjentit. Po, muzike e bënë të ndrysh, se ka Për që nashu, muzikëm jo të ndrysh, më shumë në meri më radio, edhe muzike ka ndrysh për të gjithë. E keni të ndryshme, për të gnajshur të gjithë. Ndërko, kërcendi në Francë për festa, do me thënë festat për vese ulemi, shëjmë të rëzat, ka atmosferë që të festojt vërtet, të ngrien muzika, të kërcehet. Për vitin e ri, po. Për vitin e ri, më shumë. Për vitin e ri, për kryshlin, po, për vitin e ri, po. Ja, pra, kjo është ndryshimi, po themi, midis dy festave? Po, kjo është ndryshim që e festoj pi pak më shumë, e pastaj me muzikë, vazhdojmë, po. Ka muzikë, ndërsa për kryshlindje jo. Është ajë rituali tradicional që të gjithë të jenë rreth të rezës. Po, ashtu. Kështu që Marie Therese për vitë ri nuk do të festoj, do të punoj deri vonë, do të pushoj që të nesër me të jetë gati, sepse do të jetë sërish të hapur, apo jo, për të gjithë ataj që do duan që të mbëllësohen me datë një, se duhet ketë plot të tjilë, edhe unë të rojë vërtet festat të gëzuara.
uroj që tjetë një vit i mbar, 2016-a, si do t'aj quaje? Ka që një vit i mbar për ty përgjësisht, apo një vit me probleme, pas a pasur dhe probleme? Pak problem, si gjithë, e këptoni, si të gjithë. Pra nuk ka që një nga vitet më të mira. Si të gjithë, pak problem, po do të kalojmë. Beso që 2017, përgjithë, uroj përgjithë të mirë, duhet. Ke planet të reja për 2017 në punën të? Kam disa plonë në koka, do të gënjë e tjetëra. Ke, a? Kështu që është mirë të mbyllet viti me plane konkrete të paktën. Faleminderit. Gëzuar festat. Faleminderit, gëzuar. Ishte kënaqësi që të kishim. Shkojmë njëherë në publicitet dhe rikthehemi pas pak.